Mirë sëri së bashku për të vjuar transmitimet tona të drejt për drejta në Report Televizion, së pari ju njohim me titujt kryesor. Fjalim jash për i kryeministrit Edi Rama në Këshillin e Evropës për Sali Berishën është thik pas shpine ndaj Kosovës dhe në dobi të Vučić, por në një reagim kreu i qeverisë i cilëson reagimet të turpshme nga një opozit që finansohet me rubla nga Rusia. Sot dhe nesër në Gjermani mbahet Kongresi i Partive Europiane Socialiste, ftuar nga Shqipëria është Partia Socialiste, ndërsa i është refuzuar ftesa Partisë së Lirisë, diskutime do të ketë për inflacionin, energjinë, sigurinë dhe sfidat globale. Dy ditë pas tragjedisë së Klosit, Prokuroria Borrelli dërgon për ekspertim telefonat e 2-17 vjeçareve, Kenado Shira dhe Renato Asula. Nga verifikimet paraprake rezulton se mesazhet e shantazhit janë fshirë, ndërsa kërkohet rikuperimi i tyre. Denoncimi një gruaje nga Korça se fëmijë ka abuzuar seksualisht me djalin e saj me probleme të shëndetit mendor ka vënë në lëvizje policinë që referoi rastin në prokurori. Teksa ekspertiza pritet të zbartë nëse ka pasur apo jo abuzim, banorët morën në mbrojtje 40 vjeçarin dhe kërkojnë dëbimin e gruas me djalin. Shefi i komisariatit të vau të dejës Bardyl Saliu i cilsoj të padrejta akuzat nga Mark Zhuri për lejimin e mbjellës e kanabizit në zonë dhe kërcenimin me jetë të ti. Saliu thot se për këto pretendime kanë ardhur disa kontrole nga Tirana. Tre dit nga nisja viti i të ri akademik, pedagogët prelemroj se nuk do t'i hapin auditoret, ata përsërisin kërkesat pritje paga, shponde për kërkimin shkencor dhe kushte më të mira pune, studentët refuzoj thirjen e tyre për bashkim. Ballkani ka shkuar shumë afër një tjetër fitore sensacionale në Conference League, por turqit e Sivasspor i prishën festën duke përmbysur 1-2. Humbja në Prishtinë e çon skuadrën e vetme shqiptare në Evropë në vendin e fundit në grup.